Komuna e Gostivarit do të ndajë nga 1.000 euro për familje që humbën më të dashurit e tyre në zjarin tragjik që ndodhi në spitalin modular në Tetov. Kjo ishte edhe arsye që këshilli i komunës mbajti sot mbledhje të jashtëzakonshme me të vetmen pikë të rendit të ditës, solidarizimi me familjet e pësuara nga zjari i kopshëm në Tetov. Seanca filloi me 1 minutë heshtje në nderim të viktimave, ndërsa më pas kryetari i komunës së Gostivarit Arben Taravari u shprehu ngushëllim me familjarëve të viktimave, ndërsa theksoi se krahas ndihmës së lartë përmendur, edhe një pagë të tij do t'a dhurojë për familjarët e viktimave. Propozimi im është që çdo familjari të familje pe të cilëve kemi humbje të familjarëve t'u japim nga 1.000 euro apo 61.000 denar. Gjithashtu këtu e vendosi edhe rrogën time personale 1 mujore që tjetë të shkon si ndim për familjarët të cilët kishim pasoja nga kjo fatkeqësi. Shpresoj dhe uroj që ta kem për krahjen tuaj dhe kjo pikë rendit të ditës të votohet nga të gjithë ju. Vendimin për të solidarizuar me nga një pak me familjarët e viktimave në mënyrë individuale e solon edhe disa këshilltar, edhe më pas grupe këshilltarësh dhe në fund u vendos unanimisht që të gjithë këshilltarët pa përjashtim të dhurojnë nga 1 mujore që e marrin në këshill në shenjë solidariteti me familjarët e viktimave. Me të vërtet jam shumë emocionuar sepse e rrugës për të ardhur në seancë pas videon se si ndodhi ai rast, dhe çdo kush nga ne në atë momente, por edhe sot, don që t'jep diçka nga vetja për ato familjar, dhe po ashtu dua edhe une rrogën e këshillit që të ndaj për familjarët. Izrazuam najdlaboko soqustvo. U shpreh ngushëllime të sinqerta familjarëve të viktimave të zjarrit në spitalin modular në Tetov, po ashtu mbështes propozimin e kolegut tim këshilltar që edhe grupa jone këshilltarëve të heqim dorë nga paushalet tona mujore dhe të dhurohen familjarëve të viktimave. Gjithashtu ndaj dhimbje për tragjedinë që ndodhi në Tetov në spitalin modular, ne si grup të këshilltarëve gjithashtu bashkëngjitemi edhe ne të ndajmë atë pjesë tonë për të ndihmuar sa do pak familjarët e viktimave. Gjithashtu, me qenë se edhe këshilltarët para prak, unë mendoj se kjo do të jetë zbashku të gjithë ne, me qenë se të solidarizomi dhe të gjithë ne të ndajmë zbashku, jo si grupe, po bashkarisht të gjithë këshilltarët të ndajmë një pjesë për këtë. Me qënë se është një dëshire të gjithë këshilltarëve të ndihmojnë këtë proces, atëherë propozoj që si pike dytë e rendit të ditës të vehet solidarizimi i këshilltarëve komunal me familjet e viktimave, duke donuar, domethënë, një paushallin ton si ndim financiare për ta të kaluar krizën momentale të cilën ato e përjetojnë. Këto propozime u vendosën në rend dite në seancën e këshillit dhe të njëjtat unanimisht u miratuan. Kujtojmë se në zjarin që shpërtheu në spitalin modular në Tetov, 14 jetë ushuan dhe të tjerë shpëtuan me lëndime trupore.